Përshëndetje gjithve, një drek të thjesht dhe të shishme do përgatisim ditën e sotme. Edhe pse jemi në pranverë, kjo tavë shion është një tavë me presh, tomate dhe djath. Fillojmë njërë nga puna. Këtu kemi 2 thelpin hudhër, i shtypim dhe më pas i presim në pjesë të vogla. Do t'i vendosim në një tikan të thellë, duke i shtuar 4-5 lugë të gjellës me vaj ulliri, dhe direkt në zjarë sa hudrat të aromatizojnë vajin. Kam pastruar më parë 1 kg e 300 g me presh. I presim në mënyrë rrethore. Kështu do vazhdojmë radhë me të gjithë preshin. Është një tavë që kërkon vetëm 4 përpërës. Preshin e shtojmë tek hudrat dhe vaj i aromatizuar. I shtojmë pak kryp, i vendosim kapakun, ulim temperaturën dhe lëm të skuqen avash-avash për 20 minuta. Sa po të fillojnë të vyshken preshët, ullet temperatura. Preshi fillon të lëshoj lëngje dhe në këtë mënyrë zbutet. Her pas herë sigurisht që duhet përzirë. Ja dhe preshi është pothuajse në fund të zierjes. Shtojmë disa domate pomodorini, të cilat i kam darë në 2 pjesë, ose mund të shtoni 2 domate normale të prera në kubik. I lëm për 10 minuta domatet bashkë me preshin, derisa domatet të shpërbëhen. Domatet janë zbutur, shtojmë 1 lukë të gjellës me miell, e përzijmë pak me delikatesë, dhe më pas të shtojmë një gotë me qumësht. Gota është 250 ml-she. E regulojmë me kryp. Më pak se një lukë çaj me kryp, pasi preshja tregon shumë krypën, plus kryp kanë dhe djathrat. I shtuam piper të zi. Në gatimet me qumësht në shtoj gjithmonë edhe arën muskat. Mund ta merrni kokër dhe ta grini në atë rëndenjë që kanë vetë paketimet, por edhe plur, si e kam unë sot. Një përzierje të mirë. E lëm në flak të ullët edhe 10 minuta të tjera. Ka filluar të trashet lëngu që ka kryuar preshi bashkë me qumështin. I grim dhe pak lëkur limoni, i e parom dhe shije limoni kësaj recete. E largojmë nga zjarri dhe kështu si e kemi e vendosim në një tavë. E mbulojmë sipër me djath kashkavall ose çdo lloj djathi tjetër që shkrin. Shtojmë pak spec të kuq të ëmbël dhe lëkur limoni. Shtojmë edhe specin. Dhe tava është gati për në furë. Vetëm 10-15 minuta kërkon pjekje kjo tavë në 200 gradë. Megjithatë, gjithmonë pjekja varet nga furra juaj. E rëndësishme është të shkrij djathi. Ja dhe tava e sa po pjekur, është perfekte, kundërmon aromë e mirë, është ekonomike dhe shumë e shishme. Dhe dashur miq, kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.